Produkti i sotëm i opozitës për të dyja çështjet është dakordsuar me konsensus plot të gjitha partive të koalicionit. Kafen do t'ja fësh me shumë sheqer, pasi ky vetëm mjalt të nxjerr nga tokë. Detyra jon është që të kemi gati kontributin e opozitës në këtë reformë. Jo, është të tepër urgjente dhe ju lutem shumë mos më shqetësoni më. Mbledhja ardhshme e grupit punës e këtij grupi pune do të jetë të hënën në orën 18:00. Kemi një mbledhje tepër të rëndësishme. Detyra e palës tjetër është të mendoj për interesin e qytetarëve. Edhe mua ashtu do të mbërgjende, por mos ju vi keq. Edhe gjithmonë me shpatën dorë nuk duhet. Dhe të pranoj atë mekanizëm bashkëpunimi që ne kemi propozuar. Je shqetësuar. Edhe vetë se kupton se sa shqetësuar je. Për të pasur një produkt të përbashkët të reformës zgjedhore. Po t'ishe ti në vendin tim, çfarë do bëje? Produkti i përbashkët përfshin realizimin e reformës zgjedhore që kërkojnë qytetarët shqiptarë. Është shumë kokfort, nuk dëgjon njerëj. Qytetarët shqiptarë kërkojnë që nga reforma zgjedhore t'i garantohen zgjedhje të lira dhe të ndershme. Si ka mundësi? Ata janë lavdëruar nga qeveria.